Jemi në qytetin e Fush Kosovës, jetimat e Ballkanit po shkojnë ta vizitojnë familjen 5 antarëshe të Blerim Haziri. Një familje cila që sa vite jeton në kushte shumë të rënda dhe herë me një vend dhe herë në vendin tjetër. Ne po shkojmë ta vizitojmë, është histori prekse. Dëgjojmë këtë histori nga vetë krye familjari dhe mbi gjitha në mujnë e mëshirës, mujnë e bereqetit, mujnë e rahmetit, ne po ja jepim lajmin se po bëhat me banestre. Pra është surprizë në këtë mujnë të Ramazanit, familja e Blerim Hazirit po bëhat me banestre. Pa mire zoti u shpërblef, shkojmë i njekim këto emocionës bashkë. Shëndetje. A da një mësafir? O, mjë se nërë. Qështë jeni? Mjë fëndirë. Qështë jeni? Qështë jeni? Qështë jeni? Qështë jeni? A, ka bëjrë më s'ka bëjrë? Po, qështë jeni? Gjëzë amër, unë ali. Se, se kalem. A e mirë, se. Qështë jeni? A e një mirë. Më shëndetje. Ajë një mirë se jemi, që po kalemi? Jemi në Bardhash të Prishtinës, familja e Blerim Hazirit, 5 antarë. Po të gjojmë historinë e Blerimit, Blerim është origjin nga rrethi Podujevës, a të regon të vetë, si po jetëm, pse këtu në Bardhash, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se në këtë orë, mësë fari. Mirë se e gjëtëm. Falenderoj shumë. Për një knasi e modhe, një bëfasi që s'kum prit, kjo është diçka që s'... Nga jeni Blerim? Nga jemi Bëllëpojës, kumën e Podujevës, ati më kumë të jetu, më ka duke me shqipë tokën, që akum pas atje, kam gjitha dy stenda, kam të rëmbozë më shkëni, jemi bërë në paracen që kam mundësia një të rekej, kështu që kam varën, ta një pjatë ujtë më ka du me dollë me jetu më Prishtinë, në përpodrume. Ta një këtu më konë të jetu më në shpinë e dojtë gruës, kjo këtu ku jemë. Në shpinë e dojtë gruës, që 13 vetë jemi të jetu këtu. Po tash, dhëtë me liru venë këti me zëtnisë, në ka thonë që 2 mëjë dhëtë me liru, po. Rasë ke pandemi, të është ty sot në esër, sot në esër, të më në me ditë me bo në zilë nga bodi që ka pas... Kam punë në esëm? Jo, se veterani luftës, në përnusë me përne kushe kam të lushme, problemi shëndetit, ngrujem përne në kapak, fshirin t'i përne kapak që është. Përshëndetje, Zoj. Përshëndetje. Ema ju? Unë jem Vjollë Hazeri. Unë jem nane 3 fëmijëve, ngruja e Blerimit, jetëm qëtë shpi, 14 vjetë, është i dojes, këm jetu qështu, sa këm mund, që të kushte. Të në ndimu, familja. Ajo ka në mund e kësh? Në ka ndimu, e falenderoj dojen që më ka lënë këtu me jetu, edhe nonën, më ka ndimu nona me penzionet veta dhe babes. Së më ka lënë, gjdo herë konë në fërmije, më ka këqyrë fëmin. Së më kalon që aqë me hekë, që shto njerës në kanë një bu, u shka mujtë. Punoj ka pak fshi, so më së milon fëmine dhe vetën dhe borën në hekë keqë. Fëmija janë klasën e 8, këta janë bineç, qika janë klasën e 7. E ha vetën Blerimit. Blerim, jemi mujnë e Ramazanit, mujnë e Rahmetit, mujnë e Bereqetit, cili kishte në kona fejli ju i për ata që shruin këtë vidin. Spore, kësha posef, mundës është me përshendit. Një njëri që më ka një mu shumë, që më ka përgrosh shumë, po mës të shaj. Më pa thëmë shumë herë më ka shumë menja me bove vrasë.
problemi kërë bashkë atë minë, pa hangër, pa pi. A ka ndodhë në herë në... nësë me pas me hangër? Ka ndodhë që... këmë orë këmë lujtë në varë me të minë, me hopë, mësë me rrëbëkë me hangër. Në vëndë, këmë pira, me kryp, këmë qirë për para, se për me të mësë humës, mësë me pas, mësë pa hangër. Gëllë e sëmë. Fajmë dhe shumë, në zëtëri Kadrivën, Kadri Veselin, e fajmë dhe shumë, me gjithë stafën e tina. Kure ka pas e qëfar qëndi, jam këmë, edhe më shkuj këmë të rëku, ka një mua për hasë, për vesh më bate për të mi, kur njëtë se harë, atë natë kur i ka bërë të mi, dhe të mi, të natën s'kam fleku në të radzu, dhe vetë pikëzimin, që ka me shku të njësëri në shkollë dhime në këmë, ka bërë vesh më bate, s'kam fleku pikëzimin, vesh të esha dhe re, më shku në punë, më shku në shkollë. E në kam ashtë dhije për mu, më harë të kërë, më dhëmë për të njëmaj. Po ata që më në mujë, nëmë ka një mujë, shala zote, kur se hu. Shala zote, ja, në shëndet, në familje ty në, e ku dhe qëtë janë, me gjithat njërat e jetës. Bukurushe, që që ke janë? Alketa. Alketa. Se të tu përflasin shumë alketa, pëse me letë. Hadë të unë alke. Pëse me lërë? Na e më këna bleni banejës. Për hajë banesë. Për hajë dhima. Bukurosha, binesë që dhe. Për hajë. Egzoshe. Për hajë. Egzoshe. Për hajë. Egzoshe. Hajde. Po shkën të banesa rej, bashkë me familjen, bëmira zote, kur mos ju humë. Emocione, gëzimi, janë lëtë gëzimi. Masa vjetë, një strehim të tyre, që është i tyre. Dhe sërrim me tutë me thonë, dil një sot, dil një nesë. Falë ju, zote, kur mos ju humë. Po shkën të banesa rej. Për ndryshe një hise të kësaj banese ka kontribu edhe cima, andaj më në kam derin që të ndërej të jepi që e cimë, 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 jepi e kujdush. Përshëndetje, që masë është një vojtë Thank you.
Është kohë pandemie dhe ne kemi zgjellë këtë formë për me i respektuar rekomandimet e Ministrisë së Shëndetësisë të marrim distancën. Nuk po futemi më ana qelë sa t'ja dhamë. E vlen me thelësu se banesa është afërsisht 61 metër katror dhe komplet me gjithë mobilimin e saj ka kushtu 28.500 euro. Ku dikun 3.600 euro të asaj shumë ka dhuru Cima Construction i cili është pronari saj këto afër me neve. Unë në emën tim dhe t'ju familjes, ja, i them egzoshe banesin, për hajë kohët. Për hajë kohët. Ne nuk ngellit gjatë tjetër, që këtë mujtë të rahmetit, këtë mujtë të breqetit, mundohme që sa më shumë familje t'i gëzojmë me qelë sa ndohë. Zotë i kërë mos i humë familje, zotë i është problem. Falem dhe, shumë shumë. Që jemi në gëzimin e familje të halës.